Nisin aventurat e çmendura të Luizit dhe Kiarës dhe sigurisht ajo çfarë ishte qershia ambitort ishte skia në detin blu dhe vezullues të Egjeut dhe me sa duket Luiz Ejlli është mjaft i lumtur me pushimet dhe po i shijon ato në maksimum me Kiara Tito pas një periudhe goxha të lodhshme siç ka qenë Big Brother VIP Albania për 4 muaj të tërë. Dhe sigurisht post Big Brother VIP Albania ku koncertet kanë qenë të shumta për Luiz Ejllin, turet në Amerikë, Angli, Kosovë, Shqipëri, kudo ku ka shqiptarë në të gjithë botën, ai ka treguar se ditë jap atmosferë dhe ka bërë që pushimet e tyre të fituara në Big Brother VIP Albania të shijojmë më së miri me Kiara Titon. Dim tashmë se përveç Turqisë që kishin një paketë të dy së bashku, ato kanë edhe një paketë për në Maldive. Por nuk e dim se kur do ta vënë në zbatim paketën e dytë.